kur ju afruan Jerusalemit dhe erdhën në Betfag, në malin e ullinve, Jezu i dërgoj dy dishepuj për para dhe u tha, shkoni në fshatin për balë, dhe me një herë do të gjeni të lidhur një gomaric dhe një kryq. Zgjidhini dhe silini tek unë. Nëse ju thot gjë njeri, i thoni, Zoti ka nevoj për ta, dhe do t'ju akthej me një herë. Kjo ndodhi që të përmbushej çfarë ishte thënë për mes profetit. I thoni bijës së Sionit, ja, po vjen te ti, mbreti yt, plot butësi, hipur mbi një gomaric dhe një kryq, i vogli gomaricës. Dishepujt shkuan dhe vepruan, si që urdhëroi Jezui. Solën gomaricën dhe kryqin, u vumë përsipër rrobat e tyre, dhe Jezui u ul mbi to. Shumë veta nga turma shtruan në rrugë rrobat e tyre, ndërsa të tjerë prisnin degët e pemve dhe i shtronin në rrugë. Turmat që ecnin përpara Jezuit dhe ato pas ti thërrisnin: Hosana, birit të Davidit. Bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit. Hosana në lartësitë e qijeve. Kur Jezui hyri në Jerusalem, u vu në lëvizje mbar qyteti. Njerëzit pyesnin: Kush është ky? Dhe turmat thoshin: Ky është profeti Jezu, nga Nazareti Galiles. Jezu i hyri në tempull dhe dëboi që andej të gjithë ata që shisnin e blinin. Përmbysi tezgat e këmbyesve të parave dhe ndenjset e tregtarëve të pullumbave dhe u tha, shkrimi i shenjtë thotë, shtëpia ime do të quhet shtëpi i lutjesh, por ju e keni bërë shpellë kusarësh. Kur ishte në tempull, Jezuit i çonin të verbrit e të çalet dhe ai shëronte. Por kryepriftrinë të skribët, kur panë mrekullitë që bëri dhe fëmijët që thërrisnin në tempull, Hosana birit të Davidit, u zemruan dhe i thanë, a e digjon që farthon këta? Jezu ju tha, po, a nuk e keni lexuar ndonjëherë nga goja e fëmijëve dhe e foshnjave more lavdi? Pastaj ai u largua e shkoi jashtë qytetit në Betani, ku kaloi natën. Në mëngjes herët, ndërsa po kthehej në qytet, Jezuin e mori uria. Ai pa një fik ndan rrugës, ju afrua, por nuk gjeti asgjë përveç gjetheve. Atëheri tha fikut, mos dhënç më kur fryt. Dhe fiku u tha në çast. Kur dishepujt e pan këtë gjë, u çuditën dhe pyetën, si u tha kaj shpejt fiku? Jezu ju përgjigj, me të vërtet po ju them, se po të kishit besim dhe të mos ngurronit, do të bënit jo vetëm çfarë i bëra unë fikut, por do t'i thoshit këtij mali, ngriu e hidhu në det, dhe kjo do të ndodhte. Çfarë do që të kërkoni me besim, për mes lutjes, do t'a merrni. Jezui kishte hyrë në tempull dhe po mësonte njerëzit kur, kryepriftërinë të pleqtë, shkuan tek ai dhe e pyetën, me që autoriteti bën këto gjëra? Kush ta ka dhënë këta autoritet? Jezui u tha, edhe unë kam një pyetje për ju. Nëse më përgjigjeni, atëherë dhe unë do t'ju tregoj me që autoriteti bëj këto gjëra. Prej nga vinte pa gëzimi i qonit, prej qelit, apo prej njerëzve?
Atëherë ata i than njëri tjetrit, po të themi prej qelit, do të na thot, pse nuk i besuat ati, po të themi prej njerëzve, kemi frik nga turma, se të gjithë mbajnë gjonin për profet. Prandaj than Jezuit, nuk e dim, dhe Jezuit ju tha, asun nuk ju them, se me që autoriteti bëj këto gjëra. Më thoni, si e mendoni këtë gjë? Një njeri kishte dy djem. Shkoi tek i pari e i tha, bir, shko e puno në vresht sot. Ai u përgjigj, nuk dua. Por më vonë, u pendua dhe shkoi. Shkoi tek djali tjetër dhe i tha të njëjtën gjë. Ai u përgjigj, po im zot, por nuk shkoj. Cili nga të dy e bëri vullnetin e atit të vet? Ata ju përgjigjen, i pari. Jezu ju tha, me të vërtet po ju them, ta grambletësit dhe laviret do të shkojnë për para jush në mbretrin e Perëndis. Gjoni erdi te ju në udhën e drejtësis dhe ju nuk i besuat, por ta grambletësit dhe laviret i besuan, ndërsa ju, edhe pasi e pat këtë gjë, nuk ndërruat mendje dhe nuk besuat. Dëgjoni një shëmbulltyr tjetër. I zoti një shtëpie, mbolli një vresht, e rrethoi me gardh, hapi një grop për të shtrydhur rrushin dhe ngriti një kull. Vreshtin u dha me qira disa vreshtarve dhe u largua në një vend të huaj. Kur afroi koha e të vjelave, dërgoi shërbëtorët e vetë te vreshtarët që të merrin pjesën e tij të prodhimit. Por vreshtarët i kapën shërbëtorët dhe njërin e rran, tjetrin e vran dhe një tjetër e vran me gur. U dërgoi edhe shërbëtorët të tjerë, më shumë se të parët. Por vreshtarët bën të njëjtën gjë me ta. Pastaj dërgoj të birin, duke thënë, për tim birë, do të kenë respekt. Po kur panë të birin, vreshtarët i thanë njëri tjetrit, ky është trashgjimtari, e janë i të vrasim, e ti marim trashgjimin. Atëhere kapën, e nxorën jashtë vreshtit dhe e vranë. Kur të vi i zoti vreshtit, çfarë do të bëj këtyre vreshtarve? Ata i than, do t'i vras pa mëshirë vreshtarët e këqin, dhe vreshtin do t'u ajap vreshtarëve të tjerë, që do t'i japin të vjelat në kohën e dur. Jezu ju tha, a nuk i keni lexuar kur shkrimet e shenjta që thonë, guri që ndërtuesit e hodhën te, u bë guri i qoshes. Kjo është vepra e Zotit, dhe është e mrekullueshme në sytë tanë. Prandaj po ju them, mbretëria e Perëndis do t'ju hiqet juve dhe do t'i jepet një kombi që do t'jap fryte në të. Kushdo që bie mbi këtë gur, do të bëhet cop, dhe nëse ai gur bie mbi ndonjërin, do t'a thërmoj. Kur kryepriftërinjt dhe farisejnët i dëgjuan shëmbulltyrat e Jezuit, e kuptuan se po fliste për ta dhe donin ta kapnin. Por kishin frik nga turma që e mbante Jezuin për profet.